gjatë kohës kur e kumbo intervenimin, kanë qenën me zonë të më përcjelën komplet ekipi i Spanjës. Me 4 kamera është përcjel puna, non-stop kanë përcjelën, është për kohën i ri, po është, mendoj se është një intervenim i të ardhmës. E kum punu një pacient, cilin edhe e kum njoftu se kjo është hera parë që për punoj. Unë jam doktor Selami Ramadani, jam ortoped, që nga viti 93 me specializim të kryer, punoj prej asaj kohë, disa kohë kam punuar në spital, disa vite, pastaj kam kaluar në sektorin privat dhe sot punoj në sektorin privat, nga shtatori viti 2000. Jo, rishtas e keni kryer një intervenim koqatral dhe si i tili pari në Kosovë. A mund shmëna fol pak, doktor, për qëtë intervenim që e keni përfundu, qka ka qenë? Një muj ma herët është kjo intervenim. Kjo është një intervenim që në të ardhmen ka me qenë rutinë, po për momentin është i rrallë. Kjo është një punë që kum bashkëpunu një kohë të gjatë me profesor Jose në Spanjë, cilët shumë mirën me regenerimin edhe vetë firma të tjërët, institutit të tjërët Regenera, dhe më thënë regenerim, të indeve të ndryshme, po posa që është të gjunit. Dhe kum pas interesim lidhe me këte se qka muj me bolë kontribut në këtë drejtim që edhe në Kosovë ta bi atë tretman i cili është për kohën i ri, po është mendoj se është një intervenim i të ardhmës. Në të ardhmën, mas 10-15 vitev, kjo ka me qenë rutinë, ka më punu në gjitha vendet. Ti shumë i rezultatet, është një intervenim që ka fillu që një vit me u punue, instituti, po në botë, për botë e kam fjallën, kam fillu e instituti në Barcelonë, që është për regenerim, regenera aktiva, cilë të mirën me hullumtime tila, rezultatet e tyne janë të mira, mi kam prezentu disa herë, unë diku në 3 muaj kam qenë kontakt me ta në shkollim për certifikim për punën në gjuhë. I kanë edhe disa mënyra tjera për disa veprime tjera, po unë përgjujem, këmë të regujnë, është përgjunin, ka qenë i gjunit, po edhe në fund këmë fitu certifikat nga kolegji profesional i institutit. Mas jëmë certifikue, më ka ndonë propozim që të gjemë një pacient dhe të punoj. E kom punu një pacient, cilin edhe e kom njoftu se kjo është hera parë që përpunoj, se është diçka inovative për Kosovë, diçka e re, atër edhe aj ka qenë të akord, kjo punohet nuk ly kushte spitalore, nuk është intervenim kirurgjik. Kjo të ishtë një veprim. Deri në ditët e sot, me na për osteohondritet, edhe ose artrozat, me thonë, kemi dhonë injekcione intraartikulare, cilat kanë qenë të mira, por jo suksesi përfundimtar. Mu më ka interesue si të gjej një metodë që suksesi të jetë afatgjatë dhe përfundimtar. Me anestezion lokal kryet, mirët kërci me skalperin që o special për qatë punë, është në formë rrethore dhe e merë vetëm pjesën e kërcore, edhe centrifugot dhe pastaj si injekcion aplikot në gjuhë, pa dhimbje, pa probleme. Për sa kryet që kryet? 20 minuta. 20 minuta ko kryet komplet dhe pacienti me njerë shkon shpesë se s'ka asë një indikacion tjetër për. Edhe pacienti jenë, po edhe donënat që mi kanë donën kompanija atje, që më kanë tregu se rezultate shifën prej 7 deri në 14 ditë. Rezultati përfundimtar është në ditën e 14. Pacientin që e kum pas, ndoshtë edhe kum pas fat, në ka kalu shkëllqyshë, shumë mirë në ka kalu. Dhe mas asajna, gjatë kohës kër e kum bo operi, atë intervenimin, kanë qenën me zonë të më përcjelën komplet ekipi i Spanjës. Doktorëve? Po, kolegji për licencim që është atje, që vetëm kanë akreditu, po kanë kërkuet që edhe ata me po punën e intervenimit, pastaj kanë orë në takor që me mqit në listën e 27 mjekve në botë që e punojmi këtë rast, edhe ka dollë, fiks në listë. Doktor, për mes platformë Zoom me kamera? Me 4 kamera është për cilë puna, non stop kanë për cilën, ekipi atje i mjekve që janë kompetent për këtë punë. Sa ka qenë e fështirë për jubë, me kjo një operacion që dhe ndërë më të rralë, po që me u përcjelë për mes platformë? Gjdo operacion herën e parë për neve është pak me stres,
po nuk u konë dishka që nuk arrijat. Nuk ka pas mundësi që nuk arrijat. Kjo u konë dishka e arreqme. Fundi fundit, aplikimi intraartikular për një vështë gjanë rutine. Veç ka qenë problemi me marë materialin. Masi e kemi marë materialin, çdo gjë ka qenë e thjeshtë. Çka i u tha pacienti, doktor? Jeni të gjumë pacienti gjatë intervenimit nuk ka pas dhimbje. E ka një vetën shumë mirë. Me një armas aty të ka shku në shpe. Në kontrolet që ka armas 3 dite, 5 dite, 7 dite dhe 14 dite ka qenë shumë mirë. Për siguri unë e kum lip një kontrolet dhe mas 3 jave dhe ka qenë perfekt mirë. Dhe më ka thonë, mu më kënë ndimu shumë, ishala i ndimanet të tjerve. Edhe unë shpresoj që Bilespaku do të alon një gjurëm të mirë për Kosovën. Mu më ka ardhë mirë që unë e kum kryu me suksesat intervenim të pacienti. Më ka orë mirë që pacienti është i knaqën dhe më ka orë mirë e që së paku arrita të hinë në një listë ndërkomtare. Knaqësi, unë mendoj se në tri qëllimet mijat kanë qenë. Një, që të bëj një zgjidhje të mirë për problemet e gjojve, një kontribut të mirë të apë në ortopedi. Së dyti, ka qenë në mirë se së paku të përmenën diku në emni ndë një doktori nga Kosova. Ky intervenimi që e keni kryu është vetëm për gjoj apo edhe për pjesë? Ky intervenim është me kufizime. Ky vlen për osteohondrite, gërvishje të kërcit të gjurit. Vlen për osteohondrite të shkallës parë, dytë dhe tretë. Okay. Mbi të jo. Vetëm për shkallën e parë, dytë, tretë. Pjesët e kërcit që janë gërvish mbushën me kartilago të implantuar në këtë rast prej kërcit të veshit, ajo e shton edhe mbush hapsirën e dëmtume, edhe e shton kartilagjenezën, zhvillimin e detyron më u zhvillu. Sa e në shpesh pacient që vinë me dhimbje? Shumë ka kësi raste. Deri tash kemi punu me metoda klasike me injekcione intraartikulare, unë mendoj se në të ardhmen do të punoj metodën e re. Edhe një gjohë, për posë që unë jëmë certifiku për veti, jëmë e kom edhe të drejten licencën për certifikimin e të tjere, për edukimin e kuadrave tjera. Ju e një doktor i vetëm shqiptar me licencë? Po, i vetëm. Do dhe në Kosovë nuk ka? Jo, në Kosovë nuk ka, ka Rumunje, ka Spanjol 1-4, ka të Greqies 1, të Emirateve Arabe ka 1-3, edhe ka të Argentinës. Unë për momentin nuk më pasëm përkraje prej askujt. Unë thjeshtë me iniciativë vetanake, më ka interesu kjo punë, i kum hikë saj pune dhe i dola në fundë.